Nisita përshëndetje. 50 minuta ka zgjatur mbledhja e Asamblesë Kombëtare të Partisë Socialiste, një mbledhje e zhvilluar me dyert të mbyllura. Nuk ka pasur as praninë as një kamere, jo vetëm të mediave, por edhe kamerave të cilat shoqërojnë zakonisht kreun e qeverisë Edi Rama në aktivitete të ndryshme. Ka qenë vetëm krye socialisti Edi Rama i cili ka folur në këtë mbledhje të Asamblesë Kombëtare të Partisë Socialiste dhe të gjithë anëtarët e asamblesë vetëm kanë dëgjuar qëndrimin e tij. Jo vetëm qëndrimin, por edhe kritikat që i ka dhënë për sa i përket të gjithë angazhimeve të deputetëve në bazë, por edhe në debatet politike në Parlamentin e Shqipërisë. Kryesocialisti Rama ka pasur kritika në mënyrë të veçantë me Gerta Durakun, deputeten e qarkut të Kuksit, duke si e marë si një shembull jo të mirë për sa i përket përfaqësimit të saj të këtij qarku në Parlament, por edhe angazhimin e saj në teren. Ka pasur kritika Rama për deputetët të cilët si pas ti nuk kanë pasur këtë angazhim, nuk kanë ruajtur lidhjen me bazën, madje edhe në parlament, në debatet parlamentare, kanë pasur një qëndrim, nuk kanë pasur qëndrime, nuk kanë angazhuar në debatet politike. Ka pasur dhe një deklarat kryesocialisti Rama drejtuar kryetarve të bashkive të zgjedhur më 14 maj. Si pas Ramës, burimet bëjnë të ditura, sa ju ka thënë që të bëjnë pun të ndeshme në mënyrë që më pas të mos përfundojnë në dyert e SPAK. Nisida? Po, a ishte vetëm sekretariati i objektivit ndryshime dhe ergës për kuptuar më tepër? Ndryshimi i sekretariatit, ose më mirë të themi, shkarkimi i të 8 sekretarëve të kupolës drejtuese të Partisë Socialiste, ishte, të themi, krye lajmi i mbledhjes së djeshme të Asamblesë Kombëtare të Partisë Socialiste. U shkarkua Damian Gjiknuri dhe në vënd të ti, si sekretari përkohshëm, do të jetë Blendi Klosi, sekretari përkohshëm, i cili do të mbaj këtë detyrë deri në thirrjen e Asamblesë tjetër të Partisë Socialiste, nga e cilat do të dalë dhe data se kur do thirret kongresi i kësaj force politike. Ka pasur një vendimarrje tjetër të rëndësishme për sa i përket aktivitetit politik të Partisë Socialiste. Bedi Çuçi do të jetë kryetari i ri i grupit parlamentar të Partisë Socialiste, duke zëvendësuar Taulant Ballën, i cili deri pak më parë mbante këtë detyrë. Duket se kemi një ndryshim kok më kok. Taulant Balla, i cili mori detyrën e ministrit të brendshëm që mbaj nga Bedi Çuçi, tashmë do zëvendësohet po nga Bedi Çuçi. E kështu që do kemi një përfaqësim të ri të grupit parlamentar të Partisë Socialiste, detyrë e cila nga ditën e djeshme u mor nga Bledi Çuçi. E kuptoj. Po, Ergys, po për qeverin në fakt, a është diskutuar, a është i kënaqur kryeministri Rama me punën e ministrave dhe një saktësim, pse doli lajmi i shkarkimit të Delina Ibrahimajt? Po e marrë nga kjo pyetje dytë, nisit. Lajmi për shkarkimin e Delina Ibrahimajt si ministre financave dhe ekonomisë doli në media dhe u publikua në të gjitha mediat rreth 3 orë para mbledhjes së Asamblesë Kombëtare të Partisë Socialiste. Ishin burime të cilat bën me dije se ministra e financave dhe ekonomisë ishte shkarkuar nga detyra e saj, por që u mohua nga kryeministri Rama e më pak momente më pas dhe nga vetë ministra Delina Ibrahimaj. Ibrahimaj tha se nuk është shkarkuar, nuk ka dhënë dorëheqjen dhe ishin thjeshtë thashe theme vere si pasaj. A ishte e vërtet lajmi? Burimet thanë se ishte i vërtet. A ka pasur një tërheqje në moment të fundit? Ndoshta po. Ndoshta mund të jetë një tërheqje për të bërë gjithmonë me supozime një ndryshim më të madh të kabinetit qeveritar, ndoshta në asamblen e radhës e cila pritet të mbahet në shtatorin e vitit të më falni, e muajt në muajin shtator, shtatorin tjetër që do vit. Ndërsa për sa i përket analizës së qeverisë, nuk u bë analizë e qeverisë në këtë mbledhje të Asamblesë Kombëtare të Partisë Socialiste. Analiza e qeverisë do të zhvillohet në mbledhjen informale, retreat që konsiderohet, i cili do të zhvillohet në Tepelend gjatë 2 ditëve të ardhshme. E kuptoj. Por cili ishte përfundimi pas analizës së zgjedhjeve të 14 majit? Çfarë porosie u dha kryeministri? Kryeministri Rama dha porosi që të gjithë të jenë më të angazhuar, kërkoi angazhim më të madh Edi Rama të gjithë anëtarëve të asamblesë, grupit parlamentar dhe ministrave në teren. Dhe kjo jo pa qëllim, pasi nuk në
janë vetëm 2 vite në ndajnë nga zgjedhjet e ardhshme parlamentare dhe marrë në konsiderat faktin se Partia Socialiste gjithmonë ka qenë një motor i pandalshëm në aktivitetin elektoral, organizativ dhe Edi Rama Zixhuket kërkon përsëri të nxisë akoma më shumë Partinë Socialiste të gjitha strukturat për sa i përket organizimit elektoral. Dhe për zgjedhjet e 14 majit, Rama mësohet se ka thënë se nuk ishte thjesht dhe vetëm merit e Partisë Socialiste fitoria e këtyre zgjedhjeve lokale, por kanë qenë edhe faktorë të tjerë të cilët e sollën Partisë Socialiste në fitorin e kësaj përballje elektorale. Faleminderit shumë Ergys për informacionin. Faleminderit. Sali Berisha deklaroi se dyert e mbyllura të asamblesë së Partisë Socialiste janë dëshmi e fajësisë në përfshirjen e qeverisë në aferën e inceneratorëve me në krye vetë kryeministrin Rama. Berisha tha se djegësat po përcillojnë majorancën socialiste, ndërkohë që sipas tij, gjiknuri u flak me këshillën për t'u arratisur.